Shkjaku i Durrësit Vangju Zhdaku kërkon pushimin e akuzave ndaj tij ose gjykim të shkurtuar. Seancën e sotme paraprake e ka ndjekur gazetari ynë Eni Ferati, i cili do të na raportojë nga gjykata e posaçme. Përshëndetje Eni, si po vjen procesi ndaj ish-kryet bashkiaku Dako? Përshëndetje Ledi, për orës 12 në gjykatën e posaçme po zhvillohet seanca paraprake në ndretimin e gjyqtarës Friela Davidi, ku pikërisht Vangju Zhdako, ish-kryetari i bashkisë së Durrësit, i arrestuar prej qershorit të vitit të kaluar, është paraqitur edhe vetë në këtë seancë paraprake, e cila ka vion edhe në këto momente prej më shumë se 3 ore 30 minuta, ku fillimisht ka qenë pikërisht vetë zoti Dako, i cili edhe nëpërmjet avokatit të tij Petrit Ismailaj në këtë seancë, e cila zhvillohet me dyert të mbyllura, ka kërkuar që gjykata të pushojë pikërisht dosjen e dërguar për gjykim nga ana e prokurorisë së posaçme ose në rast të kundërt të pranohet gjykimi i shkurtuar për zotin Dako, i cili akuzohet për shpërdorim detyre në dy raste, sa i takon abuzimit me një leje ndërtimi, por edhe sa i takon rastit tjetër të abuzimit me një tender për promedanën e vijës bregdetare nga Curila deri në zonën e plazhit. Dhe lidhur me këto dy episode për të cilat ai akuzohet nga prokuroria e posaçme, vetë zoti Dako i është drejtuar gjykatës duke u shprehur se leja për pallatin ka qenë një vendim kolegjal, ku ai nuk mund të mbaj përgjegjësi vetëm si titullar në institucionit të bashkisë së Durrësit, e konkretisht në vitin 2014, ku i referohet pikërisht edhe SPAK në akuzën e ngritur ndaj ish-zyrtarit e lartë. Ndërkohë që sa i takon tenderit për vijën bregdetare, zoti Dako i ka kërkuar gjykatës që të verifikohet projekti aty është edhe ditën e sotme, nëse është zhvilluar, është realizuar pikërisht ky projekt ku gjithashtu zoti Dako akuzohet për shpërdorim detyre. Tashmë që ka mbaruar, po themi, fjala e zotit Dako dhe avokatet e tij, është duke vijuar seanca me avokatet e tjerë dhe të akuzuarit e tjerë në këtë dosje, ku bëhet fjalë për ish-zyrtarë të tjerë të niveleve të ndryshëm të bashkisë së Durrësit, bashkë edhe me personat e tjerë të akuzuar në këtë dosje, dhe mbetet për të parë se kush do të jetë vendimi i gjykatës posaçme, nëse do të pranohet dosja e SPAK për të kaluar çështja për gjykim dhe për të marrë zyrtarisht i pandehur zoti Dako, apo do të kemi një kthim pas përplotësim nga ana e gjykatës të dosjes së prokurorisë së posaçme, dhe gjithashtu me interes është për të parë nëse do të pranohet gjykimi i shkurtuar për zotin Dako apo mund të kemi edhe një pushim të akuzave siç ka pretenduar vetë ai në seancë së bashku me avokatin e tij Petrit Ismailaj. Eni, këtë të premte apeli posaçëm ka dhënë vendimin për kërkesën e radhës të Fredi Belerit për një mas më të butë sigurie. Çfarë ka vendosur apeli për kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës? Në fakt, Ledio, ka vetëm 3 minuta që ka nisur seanca, ajo ishte parashikuar që të zhvillohej në orën 2:30 minuta, por për disa shkaqe procedurale, seanca shtyr për në orën 3:30 minuta, ku ende gjykata nuk ka lexuar pikërisht vendimin nëse këtë herë, për herë të 12 në fakt, zoti Fredi Beleri, kryetari i zgjedhur i bashkisë së Himarës, kërkon një mas më të butë sigurie se sa ajo e arrestit me burg, është pranuar apo jo një kërkesë të tillë, por ndërkohë avokatët kanë patur edhe një kërkesë tjetër për gjykatën e posaçme të apelit, duke kërkuar përjashtimin nga çështja të gjyqtares Daniela Shirka, pasi sipas tyre, kjo gjyqtare edhe më herët ka rrëzuar kërkesa të tjera procedurale të bëra nga kryetari i zgjedhur i bashkisë së Himarës Fredi Beleri, i cili gjithashtu pak ditë më parë kërkoi përjashtimin po të kësaj gjyqtarie, konkretisht gjyqtares Daniela Shirka, lidhur me kërkesën tjetër që ai ka bërë sa i takon kërkesës për një leje të veçantë për të betuar para Këshillit Bashkiak të Himarës, por që është refuzuar nga shkalla e parë dhe nga prokuroria e posaçme, dhe zoti Beleri ka kërkuar këtë të drejtë sipas tij në gjykatën e posaçme të apelit, dhe është caktuar data 29 ku do të jepet edhe vendimi pikërisht mbi këtë kërkesë tjetër të kryetarit të zgjedhur të bashkisë së Himarës Fredi Beleri. Po sot është paraqitur në SPAK ish-ministri Beqaj, në cilën fazë është procesi ndaj tij, le të themi. Po, Ledio, ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, i akuzuar nga SPAK për shpërdorim detyre kryer në bashkëpunim lidhur me koncesionin e sterilizimit në zbatim të vendimit të dhënë nga gjykata
e posaçme, atë të detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore çdo të premte në orën 15:30, ai është paraqitur pranë zyrave të SPAK, konkretisht në zyrat e byrës kontare të hetimit, ku duhet marrë kontakt pikërisht me një prej oficerëve të caktuar në vendimin e gjykatës së posaçme. Kujtoj këtu që zoti Beçaj nuk e ka ankimuar vendimin dhe masën që u ndërmor ndaj tij, qoftë atë të detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore, por dhe atë të ndalimit të daljes jashtë shtetit. Zoti Beçaj që për vendosjes së masës prej gati 2 muajsh e ka zbatuar me përpikmëri këtë masë, ku zotë premte është paraqitur në prokurorin e posaçme. Zoti Beçaj ka patur në fakt edhe disa kundërshti lidhur me sekuestrimin që ati është bërë në banesa, konkretisht të laptopit, ku zoti Beçaj pretendon që ka materiale pikërisht që lidhen me çështjen e sterilizimit dhe kryesisht me auditimin e bërë nga kontrolli i lartë i shtetit, ku zoti Beçaj ka kërkuar që t'i kthehet ky send i sekuestruar, pasi në këtë pajisje pra ka edhe kundërshtit e tij lidhur me mënyrën se si prokuroria e posaçme sipas ish zyrtarit të lartë e ka interpretuar koncesionin e sterilizimit. Nga ana tjetër, më lejo ledi të kujtoj faktin që emri i zotit Beçaj gjithashtu u ekspozua në një tjetër hetim që prokuroria e posaçme ka çelur, e konkretisht bëhet fjalë pikërisht për hetimin e nisur mbi veprat penale të dyshuara të korrupsionit pasiv ndaj shtetasit Ermal Kurtulaj, ky i fundit një vartës i zotit Beçaj në agjensin SASPAK, e cila menaxhonte pikërisht edhe donacionet e huaja. Kujtoj këtu që pak javë më parë u kryen disa kontrole dhe bastisje të disa ambienteve ku dyshohet në fakt që t'jen kryer abuzime me detyrën dhe sa i takon pikërisht institucionit SASPAK të menaxhimit të fondeve të huaja, ku emri i zotit Beçaj në fakt në dosjen hetimore të prokurisë posaçme nuk rezulton të jetë i regjistruar me emër konkret, megjithse zoti Beçaj është shfaqur në disa përgjime telefonike kryesisht duke folur me shtetasin Ermal Kurtulaj me anë të aparatit celular të shoferit të zotit Beçaj pikërisht, dhe nga ana tjetër rezulton që zoti Beçaj përdor automjetin pikërisht në pronësi të shtetasit Ermal Kurtulaj, ky i fundit një person i cili dyshohet nga prokuroria e posaçme për këtë vepër penale. Janë ushtruar disa kontrole siç thash, por nuk ka ende një konkluzion të këtij hetimi. Dyshohet që janë kryer disa abuzime me fatura fiktive të lëshuara nga SASPAK që drejtohej deri pak më parë nga zoti Beçaj, por që ky i fundit dha dorëheqjen pikërisht pasi ndaj tij u vendos edhe masa e sigurisë, detyrim paraqitje dhe ndalim dalje jashtë vendit sa i takon koncesionit të sterilizimit, një koncesion që ka zotit Beçaj. Të akuzuar janë edhe ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Repaj, biznesmeni Ilir Rapaj, të cilët ndodhen në masën e arrestit me burg, ndërkohë që në arrest shtëpie janë dy drejtorët juridik dhe ekonomik të Ministrisë së Shëndetësisë në kohën kur drejtohej nga zoti Beçaj, ndërkohë që 4 mjek, të cilët kanë ndjekur procedurat e tenderimit apo koncesionit të sterilizimit, janë në masën e detyrimit paraqitje, dhe zoti Beçaj tashmë pasi ka kryer procedurën e paraqitjes pranë zyrave të byrës kontare të hetimit, ka dhënë këto mjedise duke u larguar nga zyrat e prokurorisë posaçme. Ndoshta mund kemi një prononcim të zotit Beçaj në këto momente, i cili është rreguar i gatshëm edhe të flasë për media. Ndjekim. Zoti Beçaj, ja u kanë kthyer laptopin? Siç tashmë ju e dini, çdo të premte ka dy ngjarje që janë tashmë të sigurta. Detyrimin tim të paraqitjes dhe ju që në zbatim detyrës tuaj jeni këtu. Kemi edhe procesa të tjera, zoti Beçaj. Siç ju e dini, procedura ime është procedurë shumë e thjeshtë, ndërkohë që hetuesi më komunikoi që hard diskun me dhënat e laptopit do viti marr ditën e martë. Faleminderit. Po, Ledjo, me sa duket, besoj ndoshet edhe prononcimin e zotit Beçaj, i cili ju përgjigj pyetjes sime lidhur edhe me kërkesën që ai ka patur pra përkthimin e laptopit që i sekuestruar. Zoti Beçaj, teksa përdori në fakt edhe ironin lidhur me faktin e prezencës medjave çdo ditë në orën 15, çdo të premte në orën 15:30 para prokurorisë posaçme, por nga ana tjetër zoti Beçaj konfirmoi që oficeri i policisë gjyqësore në SPAK, ku ai është paraqitur në zbatim të vendimit të gjykatës, i ka konfirmuar faktin që harddiskun e laptopit të sekuestruar pikërisht në banesën e tij në kuadër të një kontroli që është ushtruar do t'i kthehet ditën e martë, dhe zoti Beçaj duhet të ketë mundësinë që t'i rikuperojë dhe t'i ketë këto materiale të cilin i ka patur në sendin e tij personal laptop. Falënderoj jeni për gjithë informacionet e përcjella.